miq, përshëndetje. Ju dini shumë mirë që ditët e sotme sa më shumë të jemi poliglot, aq më mirë është. Pra të mësojmë sa më shumë gjuhë huaja, aq më mirë është, sidomos në situatën e globalizimit, ku të gjithë kërkojnë që të njohin, pra të kenë njohuri për kulturën dhe gjuhën e huaja. E një qendër e tillë vjen shumë në ndihmë të gjithë atyre që duan ta kenë këtë plus në veten e tyre për të ecur përpara në jetë. E kemi zgjedhur këtë qendër sepse me thënë të drejtën është qendra më e madhe në Durrës, ka standarde fantastike, ka shumë pika të cilat ju mund të vizitoni, pra ka shkuar në vende strategjike, madje aty ku nuk ja u merr mendja për të hapur një qendër që edhe banorët e asaj zone të mos ngelen pa u njohur me kulturat ndërkombëtare, pra me botën përtej Shqipërisë, me gjuhët e ndryshme të botës, më ndiqni. Zonja Vjollca, Vjollca Buzani, mirësi u gjeta. Mirësi erdhët. Zonja Universitetit. Me kënaqësi shumë madhe kemi ardhur sot me thënë të drejtën. Zonja Vjollca është administratorja e Universitetit, pra qendrës së famshme, se është bërë famshme goxha dhe andej nga Tirana, nga ne, dhe sigurisht është edhe drejtuese didaktike, të cilën ti do ma shpjegosh pak më vonë. Megjithatë, unë dua ta nis intervistë duke folur pak për historikun e kësaj le ta quajmë qendre e cila jo vetëm mëson, por edhe ndihmon komunitetin. E do ta kuptoni pak më vonë pse po e them këtë frazë. Kur është krijuar? Atëherë, qendra Universitet është krijuar si qendër në korrik të vitit 2003. Goxha. Si vjet bëjmë 15 vjet. Lindi si nevojë e kohës, nga kërkesat që kishim unë duke qenë mësuese e gjuhës angleze. Lindi natyrshëm kërkesa për të krijuar një institucion të tillë. Për të krijuar një institucion të tillë. E diskutuam mirë dhe menduam pse jo, pse mos ta hapim një qendër të tillë. Bëm aplikimin, dhe sipas procedurave që ishin në fuqi në atë kohë, morëm licencën pranë Ministrisë së Arsimit, qendra është licencuar nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës. Gradualisht filluam punën. Dal nga dal, fillimisht ishin vetëm kurse për gjuhën angleze. Po sot? Në muajt e parë. Pastaj filluam me kurset e gjuhës frënge dhe gjuhës italiane. Tani qendra të gjuhëve të huaja ka, me thënë të drejtën, në ditët e sotme ka të ndryshme kush më pak, kush më shumë, çon si ka. Unë dua të di veçantësinë që ka qendra juaj nga qendrat e tjera që operojnë jo vetëm në Durrës, por edhe në kryeqytet, edhe në Tiranë apo në zona të tjera të Shqipërisë. Atë e veçanta qendrës tonë. Normalisht çdo gjë nis si biznes. Ne është qendra nuk funksionon thjesht si biznes. Ne jemi mundur që të qendër të pasurojnë të gjithë dëshirën dhe vullnetin ton për të ndihmuar në arsimimin e brezit të ri. Unë jam rritur në familje mësuesesh. Aktualisht jetoj në familje mësuesesh, kështu që mësuesin e kam. S'ke nga kemi pasion dhe është diçka domon që e kemi të trashëguar në gjë. Praktikisht kjo nuk është, më sa kuptoj unë nga ajo çfarë më thua ti, nuk është një biznes i thjeshtë, është një familje e madhe për ty. Është një familje. Dhe realisht funksionojmë i gjithë stafi, gjithë ne funksionojmë si një familje. Si një familje e vërtetë. Si një familje e vërtetë. Tani komplimentet e mia për ambientet një herë. Duket investimi serioz. Jemi munduar. Kjo është vetëm njëra prej, ose më saktë, kjo është vetëm njëri prej filialeve. Atëherë, themi, kjo është filiali kryesor. Pjesa e parë e filialit kryesor. Sepse siç do shikoni edhe vetë, qendra Durrësit, që është qendra kryesore, është ndarë në dy pjesë. Është kjo ku jemi ne, është dhe pjesa tjetër godina përballë. Që do e shohim vetëm pas pak. Që do ta shohim pas pak. Po, përveç kësaj Durrësit? Përveç qendrës së Durrësit kemi filial në zonën e plazhit. Në zonën e Durrësit të ri, ose ish zona Knetës siç njihet nga banorët vendas. Një filial tjetër, një pikë tjetër rajona është në zonën e spitalës. Të dy këto pika që përmendën janë zona rurale të Durrësit. Jemi mundur që të afrohemi sa më pranë nxënësve edhe aty ku ato kanë nevojë, sepse janë zona të reja në zhvillim, cilat duke mos patur. Unë kam përshtypjen që është edhe e guximshme investimi në këtë zonë. Në fakt po. Realisht po. Se nuk e asnjëherë nuk e di se si mund të jetë terreni. Është e vërtetë. Cila është zona, le ta quajmë filiali më i ri që keni hapur? Në çfarë zone? Filiali më i ri është në zonën e Durrësit të ri. E Durrësit të ri. Sa kohë ka qenë shtatë? Ajo ka një vit. Sa klasa keni në këtë ambient? Në këtë ambient këtu janë 7 klasa. 7 klasa këtu. Po te ambienti tjetër? Edhe atje 7. 7 14? Goxha, goxha. Sa është mosha minimale që ju? 5 vjeç. Që 5 vjeç? Deri në çfarë moshe? Palimit. Palimit, okay. Edhe 90 vjeç mund vish të mësosh anglisht ose gjermanisht. Kush që ka dëshirë po. Gjermanisht apo duhet shumë. Gjermanisht, italisht, frëngjisht. Të gjitha këto gjuhë. Po. Okay. Shkojmë në shkollë. Shqip. Pse ka? Se po, në Durrës ka edhe shumë të huaj. Që vinë po, që kanë filluar të jetojnë në Durrës.
Sa mirë ku i thesh pas në kohë. Po bankat nuk i kemi patur kaq të mira, po kemi qenë në shkollë, me thënë të drejtë. Ja. I kemi patur pak më ndryshe, po gjithsesi, ne në këto momente jemi në një nga klasat dhe një nga 7 ambientet e tjera pra të kësaj qendre. Dhe u ndalem pak këtu sepse është pak specifike si klasë. Çfarë ka kaq specifike? Atëherë kjo që në gjuhën tonë të brendshme të qendrës e quajmë klasa e testimeve. Këtu bëni provimet. Pa. Baba. Të bëjmë provimet. Jo, nuk janë ai vështira. Nuk janë ai vështira, por nxënësit kanë mësuar shumë mirë, nuk e kanë problem testime. Shumë vërtet është kjo. Kjo përfit terminologjinë që e kemi cilësuar në klasa testimeve, siç e shikoni bankat janë banga individuale. Po, do të jenë kështu ë? Po, sepse sipas standardeve të kohës ne bëjmë dhe organizimin e provimit ndërkombëtar të Michiganit, është një test ndërkombëtar, i cili njihet deri jashtë shtetit, nuk s'ka don dhe nxënësve u intereson kjo pjesë. Dhe momentin që nxënësi ulet për provim, sipas standardeve europiane, largësia nga nxënësi në nxënës duhet të jetë 80 cm. Ana didaktike, unë jam shumë kurioz për të ditur se si funksionon në qendrën tuaj. Çfarë përfshin ajo në përgjithësi? Se për shembull, pjesa e tabelave elektronike është shumë interesante. Atë ajo jo vetëm që është interesante, por është dhe diçka shumë që shumë produktive për nxënësin, pasi në të janë përfshira të gjitha elementet. Nxënësi është në atë tërësinë e kohës është i gjithë i përfshirë në mësim. Ku nuk i duhet të shfletoj librin, pasi në tabel e ka të paraqitur faqen e librit, fletët që ai ka për t'i punuar në një orë mësimi, i ka njëkohësisht bashkë mësuesën në tabel. Dhe ka të përqen, po, punojnë bashkërisht. Dhe nxënësi vënë në lëvizje, jo vetëm dëgjimin, ka anën vizuale, sepse e shikon, ka të folurën, leximin, lexohet teksti që nxënësi ka në libër për mënyrën e theksimit të fjalëve, pa ja lexuar mësuesja akoma, nxënësi e dëgjon mënyrën e dëgjimit që e ka dhe po ta shikoni me speakers, me audio, janë me audio. Tani, gjithë ky sukses, sigurisht. Të po shohat kamerat e sigurisë me të cilat kanë përshtypën në janë ku do monitorohet korridori. Në të gjitha pikat? Në të gjitha pikat monitorohen për t'i dhënë një siguri më të madhe prindërve kur na besojnë fëmijët. Absolutisht, po, shumë e rëndësishme kjo. Po thoja, gjithë ky sukses do ta ketë një çelës, që është bashkëpunimi. Me kë? Bashkëpunimi shumë i madh dhe shumë produktiv me mësuesët, gjithë anëtarët e stafit ton, që fillojnë që nga koordinatorja, sekretaret, mësuesët në të gjitha pikat dhe sigurisht që nuk mungon dhe bashkëpunimi me prindërit. Atë për ta përmbyllur të gjithë zinxhirin që ta quajmë, pra se e keni kështu si çark të mbyllur komplet, sigurisht që keni edhe librari. Tani kjo libraria këtu funksionon në bazë të kërkesave të kurseve? Po. Përveç se plotësojmë lindjes së nevojë për kërkesat e kurseve, gjithashtu në këtë librari bëhet dhe shpërndarja e teksteve shkollore për gjuhët e huaja. Për shkollat publike. Për shkollat publike. Edhe jo publike. Publike dhe jo publike për gjuhët e huaja. Vetëm për gjuhët e huaja. Në distributor në Durrës, për shtytë botuese Express Publishing, dhe Macmillan, Eli, Edilingua, Klet, Hachette, janë shtytë botuese të njohura botërore, të cilat ne i shpërndajmë tekstet për shkollat. Okay. Tash, lindi si nevoj për qendrën tonë, pasi na duheshin libra për të funksionuar, sepse sikur se dhe e përmendëm dhe më parë, kam ne munduar që gjithmonë cilin diçka më të re, më të fundit. Kurioz jam, a thuaj zërës është kamra fare dhe po flasim bashkë, dhe më të nëzërës është publiku. Një të investim është kudo në të gjitha qendrat që keni, domethënë, sepse mua bën përshtypje edhe ai peqinit atje që keni. Edhe ai që është në peqin që është gjysmore larg nga këtu me makinë, edhe ka të njëjtat kushte dhe të njëjtat standarde si kushtet e këtu. Në të gjitha filialet tona është i njëjti standard. Kjo nuk është një qendër thjesht kursesh. Kjo është një shkollë e mirëfillt, e mirë organizuar dhe mbi të gjitha me standarde të jashtëzakonshme. Dhe më bëhet shumë qefi që vizitova ditën e sotme. Kënaqësi shumë e madhe dhe faleminderit që. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit juve.